Jemi kthyer nga publiciteti, vazhdojmë bisedat dhe kujtimet me zotin Zhanicikun, po më tregoni gjatë kësaj kohe që ishit këtu pikërisht. Kjo është opera Borana. Ky është klaviri, që themi ne partitura për kanto dhe piano. Po. Zakonisht ky është një nga partiturat që kompozitori shkruan këtë dhe partiturën e orkestrës. Në vitin 2008 Avniu me porosin ton ju fut për punimit të kësaj vepre, po afronte 100 vjetori i pavarësisë, po vinin gjallë dhe desha ta hap 2 vjeçarin. E qartë. E veprave me këtë. Dhe e vum, e përgatitëm, e digitalizuam, jo më me dorë si të bën. Dhe Avni Mula bëri një gest që unë sot ma kujtoj Leontina Nika, këtë gest që është në faqen e parë aty. Kjo është gjithë po ka bërë një po. Ta interesante. Më ka bërë një dedikim. Këtë këtu. Ty, këtu është me shkrimin e Avniu dhe unë e kam transkriptuar që ta kesh më të kollajshme për ta lexuar, ja. Këtu. Është po ajo është. Këtu është me shkrimin e Avniu, është originale. Është me shkrimin originale. Në shenjë respekti dhe dashnie. Zhanit ja dedikoj operën Borana, të ka dedikuar operën Borana. Nga autori. Pra, dedikim nga autori dedikuar Zhanit Cikos Borana. Avni Mula, i cili e do aq shumë. Pra, e do aq shumë operën Borana dhe ndërkohë do të mua. Apo jo, besoj. Më ka bërë një dhuratë e jarëzakonshme. Dhuratë vërtet shumë e bukur. Milionere apo jo? Shumë e bukur. Shumë e bukur. Mirë, unë dua të kemi dhe materialet edhe kemi dhe një moment tjetër. Inva Mula është prononcuar para kamerave që e kanë ndjekur sot gjatë zhvillimeve të omazheve. Le ta dëgjojmë deklaratën e saj. Ishte pranishëm, më i bukur të gjithë. Na i luruat ato ndjenjat forta që ne i kemi përjetuar në humbjen e babait tonë të shtrenjtë. Ky vend mitik ne zgjodhëm këtu, se këtu filloi opera, këtu filloi arti lirik. Këtu është gjithë fabrika që uroi që të vazhdoi për jetë fabrika artiste shqiptare. Roftati, Roft Avni Mula, Roft populli shqiptar. Ishte momenti prononcimi vetëm në fakt që ka dhënë Inva Mula sot, sigurisht një moment të vështirë të jetës së saj, edhe pse jemi të kënaqur se ka jetuar 92 vite apo jo Osman, ë? Dhe besoj që ka ikur i kënaqur, si e mendon ti? Avni ka qenë shumë prezente edhe në biseda, ki e parasysh. Si mendon, ka ikur i kënaqur nga jeta? Besoj se po. Realizum. Ai kishte një 2-3 gjëra që i donte ti kishte qejf që shkonte me gjithë ninën për kujtim edhe një herë aty në të shifte bashkëshojnë teatr, ke parasysh konservatorin Çajkovski me radhë. Dhe nuk e realizuan. Jo, dhe shkoi. Ka vajtur. Dhe shkoi dhe Inva, kur shkoi Inva, i merrte gjithmonë. Edhe ja, edhe ata kanë shkuar dhe kanë pas shumë emocion. Thot ku kam hinë në koridore, na tha zoja që ishte paradita aty, tha, kemi qenë studenta dhe kemi dëshirë pas kaq vitesh ti shojmë edhe klasën këtë, edhe pata shumë emocion të tha. Mos harro se ai konservator kanë zjerë kompozitor të mëj, Prokofjevin e kje parasysh me Shestakovic e me gjithë tha, dhe të ti e shkrenar kur thuti që i kam marua të. Sigurisht. Dhe dyta, është një gjarje shumë e bukur, sepse pas shkoj Inva dhe në një sal të mbushur plot, kur e durtrokitën në mbyllje të qfaqjes, ajo tha, jam krenare që kënoj në këtë sal, ku ka kënuar dhe baba im dhe nëna ime. Baba im është shqiptar dhe nëna është ruse. Dhe pakti i miqësisë tyre ka ndodhur këtu kur ishin studenta. Dhe jam krenare që jam mbi atyre dhe sot po këndoj për ju. Edhe foli rusisht, natyrisht, dihet. Dhe së gjithë salla e dorë turkini. Tani, me lejo të them që nga dashuria male ai që ka pas për ne, po të them e gjithë familja ka ba gjithçka që është e mundur që Avniu këto vite t'i kalonte me respektin më të madh. Duke fillu që nga Beni, vllajim, i cili ka qenë i kudo ndollur në çdo moment Avniut, dhe sidomos dhe të dy shërbestet që i ka bërë Inva dhe Adelina, kanë, dhe me dhanë, si ka mungua zja, por, me qenë sa e unda, dua të mos le pa përmendë, dhe t'i falenderoj nga zemra, Spitalin Gjerman, me Almiru Gorakuqin dhe Tedi Mulen, të cilët
janë dollur pranë me gjithë mjekët, çfarë duhet, me oksigjen, me rrallë, me shërbimet. Ishte dëshira e tij, Osman, për tu varrosur bashkë me ninën, sepse e kështu... Ne ja kishim lanë gati... Sepse kishte, do më dhe kishte kërkuar, ka qenë amaneti ti... Natyrisht, bile unë të jenë në gjove intervistën, ai më kujton Nina dhe Avnia, më kujton dhe me Romeo dhe Julietën. Ata kur nuk undan nga njëri tjetri. Ata i ke gjetë qytëri të bashk, e deri në momentin e fundit invest, vetëm kra për kra, çdo ditë bashk, në çdo vend bashk, që në shtëpi, që në korridor, që në rrugë, që në skenë, për natë në teatr të operas, për natë institutit të artëve mdjek, dhe jo, nuk ishte si të ndodhte të ndryshë, që Avniu të rinte larg Ninës. Dhe ishte një dashuri shumë e madhe. E tani janë ju ba oferta asaj kur gjithë gratë duke u prehur bashkë. Ju tha për të kthyr, tha jo. Tani ky është vendi im. Këtu është familja ime dhe ashtu ndodhi. Edhe vendosi të qëndroj këtu. Kemi një tjetër lidhje në këtë moment, kemi një tjetër artist, kantautor, pianist që e ka njohur sigurisht personalisht, por edhe me siguri ka bashkëpunuar, por ndërkohë është bashkëpunëtor shumë i afërt, edhe shohim vitet e fundit duke punuar gjatë gjithë kohës me Inva Mulën, është Genc Tukiçi. Mirëse erdhët, faleminderit që jeni në këtë lidhje. Genc. Mirëse u gjeta. Si e kujton Avniun edhe çfarë do të ndaje sot me ne, ndonjë moment nga bashkëpunimet e tua ndoshta me të, nga momentet e njohjes, nga bisedat? Po, është një lidhje shumë fishtë, një lidhje e hershme familjare. Aje do të toja e konsideroj si një pjestar të familje, sepse ka kënë në çdo moment në çdo moment gëzimi apo hidhrimit Agja Avnia, unë i kam thirrë, nuk mund të them Avni Mula, gjithmonë ka kënë Agja Avnia prezent. Do të toja një diçka shumë njerëzore herë në fundit, kur babai mu largu nga jeta, para se a i të mbyllej në varë, ishte Agja Avnia i që i falenderoj të gjithë njerëzit. Do më thënë, ishte a i në momentin e dur, a i mori pozicionin drejtus të familjes tonë. Dhe e ndjej që më mungon që nuk isha sot në lamtumirën e fundit, sepse jam në Paris, por i shkruva dje Invës që unë këte borç, si me thanë, që ja kam Agja Avnis do t'ja laj, do në gjithë jetën teme do t'luj muzikën e ti, sa t'jem gjallë do t'jem i lidhur. Kjo është në anën njerëzore, kurse në anën muzikore, a është një muzikant gjigant, do të toja, është një rast i rrallë, nuk e dija ka në historinë e muzikës një person që ka një dubël karierë të një, jo vetëm një bariton, po një interpret i shkëlqyër, do interpreti është shumë më nalë se një bariton. Urno, më falë. Juve, nëse keni pasur diçka gjithmonë si vath në vesh kujtim nga Avniu, qëfar një këshilla, po diçka gjithë bëshpunime me të, qëfar kujtoni? Po, kam pasë nderin se më ka besu, se më thanë fëmin e ti, muzikën e ti, dhe jam mundu me e ba atë matë mirën, por në një takim të fundit që nuk e arroj dhe e kam nga Agja Avnia, këta gjenës të ati e shumë gjenerosta dhe ke ba muzikë, si me thanë ke orkestu, Davidit, filanit, ka arë kohë, tha, me ba muzikën tane. Për i thashu nga Gjavni, unë kjo jam dhe nuk do të nëshoj. Jo, tha, kjo nuk ka zgjedhje, tha, këte taj apsi urdhën. A i kishtë edhe shumë humore, ne kemi qeshë shumë bashkë, dhe më tha taj apsi urdhën që nga këj moment, një notë si kur të vesh, a i bilem thote, shgaravit për dite, thote në thonjza, sepse nga shgaravina dikur do dali një muzike bukur, dhe nga ju dit, mu më kujtojtë shumë mirë, kemi qenë në hotel Bleartë, aty kesh kambi Kavajes, dhe më tha, nga ju dit, unë kam shkru diqka, kam shkru hymë për Nën Terezën, kam shkru disa kangë, edhe këto i kam falë Agja Avnisë. Shumë e bukur. Të falenderoj shumë, Genc, që ishit në këtë lidhje. E kemi kohën të kufizuar, po kur të kemi në Tiranë, do të në studio do flasim dhe më gjatë. Shok të matë mushtë Avniu të kanë genë. Gjithë mone kam për detyrë dhe knajsi të flasë për Agja Avnin. Për muaj nuk ka ikë, sepse muzika e tia është e pavdekshme. Absolutisht. Po, Osmani, po... Ibrahim Tukiçi është shoku nështë më i mushtë e ti, Hysen Koqia, Vilkonjari, dhe Hyseni është një Ibrahimit, kështu që janë shumë gjërat lidhër, pra me ka të drejta dhe... Me shumë të drejtë. Mirë, duat të sjellë në këto momente një tjetër material, një kolaj me këngët e ti, këngët që janë kënduar në festivale, ato këngët që janë më të njohura edhe që edhe sot këndohen nga këngëtarët e ri, brezat e rinë. Leta ndjekim.
Se këngëve të Avni Mula, sepse gjatë kohës që ishim këtu dëgjonim dhe kujtonim të tjera, për cilat ndoshta duhet një natë gjatë për t'i dëgjuar këngët nga fillim deri në fund, po kalon vepër të jashtëzakonshme, kështu që për këtë arsye do të jeti pa harruar. Zoti Zhani, po më thonit në konfidencë që keni një peng. Kam një peng. Pengu tim është ky, që në 50 vjetorin e operas, që unë e quaj atëherë për vjetorin e art të operas, kisha parashikuar në operat e atij viti një traviat që do të bënja me invën. Dhe në rolin e doktorit të ashtë, në fund kur ajo, kisha parashikuar të këndon të njëherë njët në saj me Avniun. Mirë po, impenjimet e invës në skenat larkë të akudion herë këtu, bëri që ky projekt të mdështonte. Nuk u bë. Edhe do t'ishte vërtet kënaqësia me madhe që t'i shifnim të Avniun që ishte arkitekti i qerdhes familjare, a i bërë gjithë këngëtar të këti niveli. Edhe ninën, edhe invën, edhe delën, edhe niprit edhe mbesa që i ka të gjithë në rrugë në artit. Ky është një pengë që është i pari kuperushëm, por ka lënë kaj shumë, ka lënë këtë repertorin e mrekullushëm të këngëve, që është kompozitori më popullor nga gjithë të tjerët. Dhe
akademizmi në vlerësimin e njerëzve është i tepërt në Shqipëri, mbasi kënga është ajo që mbizotron që në momentin e parë kur çel drita e deri në fund të ditës. Avni Mula është i denjë për ta pasur programin në dispozicion. Absolutisht. Irma Libohova, në përmbyllje të kësaj. Në atë familje, domethënë çdo njëri aty ishte një perle vogël dhe kur i bashkohet gjitha bashkë bënë një gur që shkëlqente shumë. Dhe ky guri në gjitha të gjerdanin e vlerave është pikërisht familja Mula që shkëlqen, do thosha. Osman. Krenari për ne e donim. Kena shumë kujtime. Jema shumë krenar. Kena ballin hapt kur him Gjakov dhe vendindin e ti, të cilet e kanë nëru me neri i Gjakovs, qytetar nerit, si që është qytetar nerit i Shqipëris, qytetar nerit i Shkodrit, krenar për Shkodrin që ka dashar qëmë dhe ka kena do t'i fazi bleznis. Dhe, bi gjitha, një Shqiptar që masarojmë në kangë të fundit ti, ishte kanga e mrekullueshme që kënoj dhe vaqja për Arbërin, që e pat kënu dhe Inva më vonë. Dhe thanë, Avniu në la një trashigimi, jo vetëm muzikore, po në la një trashigimi edhe të dashuris për vendin, për dashurin për token, dhe të ishim dhe të jemi gjithmonë artista kombëtar me vlera për këtë vend, me të mirat dhe të këqijat e veta. Por, këtë fus nga Avedja si Osman. Me vjen keq që e gjithë kjo plejat, muzikantash, njëri më i mirë si tjetëri, që marun shkëlqyër në bashkimin sovjetik, si Qezadeja, Tishdaia, Pjetër Gaci, po them, Tonin Arapi, Nikola Zoraqi, ai tjetëri, Avni Mula, sot zëvendësohen këto penat fuqishme të simfonisë, të poemave simfonike, të koncerteve të ndryshme, të operave, të baletit, të themelimit të operas dhe themelimit të ansamblit këngë në vallë. Nga këto është themelu. Avniu themeloj me Abdullah Grimsin festivalin e këngës, Qezadeja teatrin e operas dhe Tishi ansamblin. Dhe kur mendoj se sot zëvendësohen me njerëz, muzikanta, me vesh, që shkan pi kulturet dhe sot janë milionera. Dhe gradualisht, çdo ditë pothohet për këta muzikante, për këta muzikante çdo ditë pothohet qera unë e volta, dhe për këte unë e një e vjetë keshë. E vërdet, por është një gjë mirë të paktën për Avniun edhe si për disa artistë të tjerë të cilët janë vlerësuar edhe për së gjalli, sepse ka plot artistë për cilët gjithmonë ngelet ai pengu i madh, se sa ishte gjallë, nuk u vlerësua as njerë si që e meritonte, edhe të gjithë kujtohen pasi largohet nga jeta. Avniu është ndër ata që në fakt është vlerësuar shumë, e ka vlerësuar populli, e ka vlerësuar publiku pa fund, e ka vlerësuar njerëzit që kanë drejtuar këtë vend si dje edhe si sot, pa diskutim, kështu që familjarisht i kompletuar në gjithçka, kështu që prandaj them që duhet të ketë shkuar i kënaqur në këtë udhim të fundit e themi të tij tashmë. Ne jemi në fund fare zoti Zhanë dhe me shumë kënaqësi. Vajzat kanë bërë gjithçka. Vajzat. Ka ditur të rrisë vajza të mira. Do ta mbyllim këtu zoti Osman sepse më duhet t'ja publicitet. Ju falenderoj shumë që ishit këtu. Nderuar gjithmonë, kupton? Është nderuar, ma të së fundi është dhënë emri edhe një sale artistike, apo jo? Emri Avniut nga kryetari i bashkisë. Një ndër gjërat e fundit që më vërteta është që për njerëzit e mëdhej nuk mbarojnë nderimet kur. Sa më shumë shoqëria t'i nderoj, i bën nder vetë shoqërisë. Ju falenderoj shumë që ishit këtu, faleminderit për gjithçka ndat në këtë program. Ne kemi publicitet, takomi pas pak.